Habit Kryemadhi, me atë që i shkruan Ramës, nga kjo dashuri të kam dhënë dhe ty. Kryetaria Lëvizje Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, pasi mungoi në protestën e djeshme, ka reaguar sot duke hedhur akuza mbi Kryeministrin Edi Rama. Kryemadhi thotë, ti e di se sa i dua unë fëmijët e mi, aq sa nga kjo dashuri të kam dhënë edhe ty, të paktën për fasadë dhe mediatikisht e përdor me raste, të duash edhe ti fëmijët e tu. Nuk besoj se ke harruar. Realisht jam në dilemë për këtë sa ke mësuar ti duash.